Ngadalë po reagojnë për Palestinën, domethënë. S'po reagojnë fare. S'po reagojnë fare. Dhe kanë gjetë një person i cili i thot ë ça duhet ty vllai që të flasësh mirë për mua? Më duhet ky Gjadri. Hajde, edhe thot Meloni, lider si ky nuk ka. Ça duhet ty zonjë që të thua që Shqipëria po i hap kapitullit se i lexuesi në Afrikë. A që e ke pa të tipi që lexon libra kështu. Edhe lexova librin. Pa i kinezi që merr. Ai që e merr Ai merr dien, hap fletët dhe jepi. Kupton? Dhe dalin ata liderët e Bashkimit Evropian, thonë se kështu, se ashtu, se ashtu. Ça do ti Amerikë që se fola keq atëherë, unë thash atë llafin. Ça do ti që të kemi marrëdhënie këtë, duk të këtë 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 këtë. Po, Ta, iku Sazani, po se mori Sazani, merr dhe Karaburunin se aty s'do rrim bëjmë po, po. urë neve tash. Po mora Karaburunin atë marr dhe Tongon, ishullin e Tongos që ke në fund Sarandë. Ç'do atë? Dhan Butrintin, më vëlla. But, Butrinti. Dhan Butrintin, Po, është një nga shtyllat. Ma ka thënë Alan Bruce.